Live from Tirana. Live from Tirana. Mirëmëngjes, jeni rreth parë, shumë faleminderit për mundësinë e intervistës. Dikush e njeh si muzikant, dikush e njeh si profesor. Një pyetje në aspektin tim personal. Studentët ju a mendoni se jeni profesori më cool që ato kanë, duke qenë se edhe muzikë? Sigurisht po. Një pjesë e tyre mendojnë ashtu para se të vinë mësim. Kur vinë mësim e shohin që jam shumë më serios. Që keni i rrept. Po kjo dhe s'qen ka i televizorit. Po në fakt e do edhe mosha i me dhe kur kam filluar punën në akademi, nuk më ka krijuar atë komoditetin për të patur distancën me studentët. Që që është dashur pak seriozitet për të të pranuar pak më seriosisht. Dhe pa tjetër, besoj ju e mbani mend performansat e Zotit Poshka në vitet 2000, ku bëri buj me këngët Unë do të vi, Mendime, tjere tjere. Zotit Poshka, përshëndetje, dhe do t'ju lutesha që t'i jepnit një përshëndetje dhe për publikun ton, duke qenë se jemi ditë e hënë. Zotit Poshka? Po, dëgjojmë shumë mirë. Zotit Poshka, morëm shkas... Dhe ne për një publiku, se nuk e mbyllë... Përshëndetje, jeni një radio që të gjuhet shumë në Maqedoni, se të vësë në këtë zonë në kërë kufitare, Strugohër, Tibër, dhe i jep një shumë gjallëri asaj linjës shqiptare që gjithmonë në duhet ne... Ju falimderit shumë, ju falimderit shumë. Zoti Poshka, intervjiste sot me nisi si shkase ngjarjes që ka ndodhur së fundmi në Shkup, ku në Shkollën e Muzikës janë regjistruar tre student nga komuniteti shqiptar. Besoj jeni në djeni për këtë ndodhi. Dhe si fakt është bërë, le themi, predikimi apo besimi i fes islame. Nuk e di cila është pikpamja juaj apo çfarë mendimi keni mbi këtë situatë apo mbi këtë ngjarje. Tani shqiptarët e Maqedonisë janë evidentuar ose opinioni përgjithshëm publik është krijuar që ne hyjmë në një grup shqiptarës në Maqedoninë që jemi pak më religjioz nga tjerët. Sepse kjo nuk është vërtet, është një lloj stereotipi, por për situatën konkrete që po thonin nuk kam edhe shumë detaje, ndoshta duket e çuditshme, por ka dy javë që po punoj për festivalin e këngës televizion shqiptar dhe jam mbyllur vazhdimisht në studio. Sigurisht nuk e di pse po thon. E kam sigurisht se nuk dua të jana shkaloj sistemas, por Jo, më së shumti një pyetje që do donim të ndanim, sepse është e mirë që ndodhite secilit prej nesh deri diku, jo ndoshta të bëhen publike, por të fliten pak me zë, sepse japin krah njëri tjetrit. Ka padur ndonjë rast në karrierën tuaj muzikore, duke qenë se ju jeni nga të dyja aspektet, dhe aspektin pedagogjik, por edhe në aspektin si muzikant, ju ka ndodhur që në karrierën tuaj muzikore të keni hasur në ndonjë ndodhi, në ndonjë qoftë paragjykim ose ndonjë rast ku me karakter besimi nuk po cilëson si që është tek pse, por me karakter besimi ty këtë penguar në karrierën tuaj muzikore, qoftë në ndonjë festival, qoftë në ndonjë eveniment që keni hasur, keni patur? Në Maqedoni karakter besimi është një gjë që tani po ngrejë si që është, por në karakter etnik Maqedonia ka që gjithmonë një vend i super polarizuar. Për të qenë në shqiptar në Maqedoni para 30 vjetëve duke është një gjë jo shumë komode, për 20 vjetë akoma luftonin për patur universitetin ton. Sot unë jam pedagogë në universitet, shu që nuk është një gjë e re. Po me gjitha tensione ka pasur vazhdimisht, jo në nivellet e tensioneve etnike ose religioze të asaj që pëndodhë në lindjën e mesme, por duke shumë është që ka influenca religioze nga shdoan, dhe realisht, si për të gjithë, edhe beso edhe për shqiptarët e Maqedonisë, religioni është një çështje shumë personale gjithë secilit dhe nuk duhet të merr për masa publike ose predikime të asaj natyre. Zoti Poshka, jeni shumë i qartë në përgjigjen tuaj, por do doja t'ju kërkoja si pedagog, si prind, si muzikant, si artist, pse jo, cili është mesazhi juaj inkurajues pse jo për brezat e rinj që duan të ndjekin rrugën e artit? Po atë që unë kam dashur të bëj në këngë dhe ndë njëherë kuptohet dhe nga njëherë nuk kuptohet mirë, është që muzika, sa do që duket një si një gjuhë ndërkombëtare, globale, universale, të shprehurit, me gjithat dobre në asaj të ketë edhe ngjyrën e vendit nga ku vjen. Nëse shihni modelet e jashme, nëse shihni Greqin, në momentin kur e ndigjon një këngë din që është me motive greke. Për fat të keq, muzika jonë po humb identitetin e vetë shqiptar, dhe unë
soi asaj që muzika është më e bukur kur kur i ka ato ngjyra konkrete etnike dhe këtë janë përpikur ta bëj edhe me Albanian Mambo që kujtuat. Ishte po komerciale por me gjithë materialet e tjera që realisht duhet të kenë në vëmendjen ose ne në çdo gjë edhe në kohën digjitale edhe bota digjitale krijon identitetin e vetë digital në çdo ambient ku jetojmë. Kështu që edhe muzika detyrimisht nuk duhet të harruar që duhet të ketë ngjyrën etnike e kulturës me të cilën është krijuar. E qartë. Kë dhe këto shpresojmë dhe do t'i shohim sigurisht dhe tek pjesëmarrja juaj në festivalin e këngës në Radio Televizionin Shqiptar. Shumë faleminderit zoti Poshka për intervistën. Një kënaqësi. Kënaqësisht, kënaqësisht e imja. Shpresoj të ridëgjohemi së shpejti. Faleminderit. Live from Tirana. Live from Tirana. Live from Tirana. Live from Tirana.